përshëndes miq. Sot do të bëjmë një video të shkurtër në lidhje me një problematikë që e bëre shpesh tek shqiptimi i foljeve. Kur kemi marrë list of irregular verbs, janë të ndryshme, për shembull be, was, been, begin, began, begun. Mirë po, kemi edhe probleme në shqiptimin e duhur të foljeve të rregullta, pra regular verbs. Tani jam menduar si ta thjeshtoj sa më shumë që të jetë sa më e kuptueshme për ata që janë duke mësuar. Sepse shpesh, për shembull, po marr një folje help, në kohën e shkuar kjo është folje rregullt dhe në kohën e shkuar bëhet me ed, pra është regular verb, dhe mund të them që merë pra pashtesin ed. Mi po shtrohet pyetja, si shqiptohet helped, helped apo helped? Dhe kjo është problemi. Në qoftë se kemi folje që mbarojnë me t ose me shkronjën d, atëherë shqiptimi do tjetë id, evaluated, d'akord? Extend, extended, pra evaluate, mbaron me të, do të marri pra pashtesen id, pra shqiptimi do tjetë id, extend, mbaron me dë, do të bëhet extended, në regull? Pra mos e harroni, sa herë që folja mbaron me të ose me dë në shqiptim, shqiptimi i id, i shkronjave ed, pra i përpashtesës ed, do tjetë id, po rritmi e sigurimit harruan fare. Kështu pra, miq, kjo ishte e para, kjo ishte shqiptimi i parë. Kush mbaron me të ose me d, merë pra pashtesen e d, që shqiptohet id. Atëhere, e thamë këtë të parën, sëpse kjo është më e thjeshta. Tani kemi t dhe d. Duke si të ngatruar fillimisht, por ju do të shikoni vetëm shqiptimet. Vetëm shqiptimet. Në qoftë se keni një folje, edhe do të përdorim dorën për të, se kam dhe mikrofonin këtu, për të shikuar nëse do të krijohen vibrime këtu në fyt, në kordat zanore, kur një folje mbaron me një tingull që krijon vibrime këtu, atëherë shqiptimi do të jetë d. Për shembull, play, vendorën këtu. Play. Vëmre që këtu kordat zanore vibrojnë. Play. Play. Atëherë shqiptimi do të jetë d. Played. Played. Stay. Stay. Vëmre që kordat zanore vibrojnë. Stay. Stay. Shqiptimi do të jetë me d. Stayed. Stayed. Marrim një folje tjetër. Walk. Walk. Vendorën. Walk. K. K. Kur kemi shqiptimin e shkrenjes k, k, nuk ka vibrim. Atëhere, të gjithë ato folje që mbarojnë me shqiptimin k, ose me ato tinguj të pazëshëm, ose kur ato folje mbarojnë me një tingull që nuk na shkakton vibrim këtu në kordat zanore, atëhere ne do ta shqiptojmë pra pashtesen id t. Për shembull, walk, k, këja nuk shkakton vibrim, atëhere mbetet që të themi walked me t. Tham play, provojnë edhe ju vetë, vendosim dorën këtu, play, vëmre që shkaktohet vibrim, atëherë do të bëhet shqiptimi d, played, played. Ndërsa walk, walk nuk ka vibrim,
Тут мари Т. Кис. Кис. Дъндорън. Кис. С. С. Нук ка вибрим. Атере, ку нук ка вибрим, мер прапаштесен иди, че шиптоот Т. Кист. Кист. Мари ми фолия тетър. Уаш. Уаш. Вендосим дорън. Уаш. Ш. Уаш. Нук ка вибрим. Атере, për të gjithë ato folje që mbarojnë me tinguj të pazëshëm, pra që nuk na vibrojnë në kordat zanore, ne vendosim ose përdorim tingullin t. Washt. Washt. Dakord? Pra ky është ndryshimi. Për tingujt e pazëshëm ne përdorim shqiptimin t, të ed-s, të prapashtesës id. Për ato folje që mbarojnë me tinguj të zëshëm, ne përdorim D. Played. Stayed. Pra e bëmre. Played. Vibrojnë kordat zënore. Play. Stay. Walk. Këja nuk ka vibrime, pra quhet tingull i pa zëshëm. Kështu që ne i shtojmë pra pashtesen ED që shqiptohet të. Walked. Played, e zëshme, walked, e pa zëshme. Dakord? Dhe, letë mos harojmë që T dhe D gjithmonë marin shqiptimin id. Extended, evaluated. Pra, të dashur miq, ka që thjesht është. Edhe njëherë, ta përsërisim, T dhe D, pra të gjitha të folje që mbarojnë me T, ose me D, marin pra pashtesen id që shqiptohet id. Se dhe unë po di se ku po shkoj tani. Pra, kur foljet mbarojnë me pra pashtesen t, më fali, kur foljet mbarojnë me tingullin t ose ed, marrin pra pashtesen id. Kur foljet mbarojnë me një tingull të pazëshëm, që zakonisht janë këto tingujt k, s, sh, pra nuk ka shqiptim, nuk ka vibrim të kordave zanore. Dhe nëse një folje mbaron me këto tingujt e pazëshëm, atëherë shqiptimi është t. Walked. Talked. Ndërsa kur folja mbaron me një tingull të zëshëm, pra që bën që kordat zanore të vibrojnë, atëherë shqiptimi do të jetë D. Në regull, pra ky është ndryshimi. Mund të bëni shembuj vetë, sa të doni, ka plot folje, unë nuk doja ta zgjeroja shumë si gramatik, ne tashme kemi bërë një mësim të tillë, por që do ta le vetëm me kaq. Pra edhe një herë, të gjitha ato folje që mbarojnë me T ose me D, marrin shqiptimin id. Të gjithë ato folje që mbarojnë me tingull të pazëshëm marrin T, dhe të gjitha ato folje falim që shkaktojnë vibrim në kordat zanore marrin D. Kështu që provojeni dhe ju vetë dhe do ta shihni se sa shumë do t'ju ndihmoj kjo gjë, ose sa shumë do t'ju ndihmojnë këto rregulla, këto tre rregulla të thjeshtë. Atëherë do un po marr kthesën tani që të shkoj sërish atë nga isha, sepse shoh që pas kam bërë një 7 km rrugë tashmë. Ju falenderoj dhe shpresoj që t'ju kem ndihmuar së do pak. Dëgjohemi në mësimin tjetër.